Ka po shkon moj zon, të dy duhet me kon. Qyre, shkurt më të sonën, dy gabime n'jetë njerit nuk i falet. Dy, martesa me imponim, pa dëshirë, pe po, njo, edhe shkollimin edhe profesionin e gabum. Unë e dy aty kom gabime. Qështu, Bajram, këtë në xhami, s'mban kush plis bardh hiq. Se po thotë s'un e duroj burrin, ani fëmijë kisha majt. Burrin s'un e duron, e qenin e duron, a? E, qeni po thotë. E, pasha zotin. Përshëndetje, ju jeni? Zenel Gashi. Zenel Gashi. Basa Zenel, sot jena pi Kosova Infos edhe pyetjen e sot dhe kena traditat edhe njerëzit në ditë sodit. Sa po respektohen të moshuarit, sa pi respektojnë traditat të rit. Ti ke kalu shumë. Po të shohmi në moshë edhe pse veten e paske majt mirë. Po. Po çfarë mendimi ki për këto të rit që sot s'pe ngojnë kërkan hiq? Po pse me ngue? Qa ka me ngu? Ata e din punën e vet, të ri janë. Duhet me ecë përpara. Hec me kohën që thujnë. Hec me kohën. Po, ama me shkue si korona me bajt plisin e bardhë, me met mrapa. Po pse plisi i bardhë është tradicional i joni? Është tradicional, vetëm unë qëtu në Prishtinë këtë me shetitën veç unë me plis bardhë. Shkoj në varrime, kush e di sa vetë janë atje, vetëm unë. Qështu, Bajram, këtë në xhami, s'mban kush plis bardhë hiq. Kum kërku në Prishtinë me ble njo, se që ky u ndyt pak për Bajram, aty s'ka, s'ka do të vogël, jo do këtë dita qështu, ja kishin gjitë një shqipunjë aty s'ka, më thanë shko në Prizren, tha hipja autobus, se sa shko blej, se s'ka, se s'e blen, tha kërkush, as nuk e bon. E unë e kum bajt, unë e don, e ka bajt vllaznia, baba, babgjysh, plisi, dihet që është. Sa ka ndryshu koha prej kohës tane deri në kohën e sodit? Po, ka ndryshue, ka ndryshue. Çka mirë e çka keq? Po, çka me thonë, sa mirë, qaq keq, sa keq, qaq mirë. Gjysa, gjysa. Po, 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 valla. Po. E, çka mirë e çka keq? Ha? Çka për mirë e çka për keq? Një diçka të vogël. Po, tashti, Shkollimi, o, po shkollohen, po kryjnë shkolla, nuk ka të pa shkollë, atëherë ka pasur s'ka ditën në lexim as shkrim, po i kanë ru do tradita, do të këqija s'ju kanë ndodhë, tashti që ndodhin do të këqija nuk e kanë gajle. Se jet pa martue femna, i ban 50 vjet e s'martohet hiç s'e ka gajle. E do që po thojnë po dojna fmi, po dojna fmi, po s'po dojna burra. Çfarë mendimi ki për ta? Qysh po dojna fmi? Po thojnë po dojna fmi, me bo fmi. Po. Ama s'po dojna mu martu. E qysh e bon fmi pa martue? Jo, po thojnë, e po qaty ma esenca. Ha? Kua? Po. a? Seriozisht? Po, vallai. Nuk e di këtu, qysh po m'doket mu, jeni tu ardhë në asimilim, a që që thojnë? Po. Në zhdukje sipër. Se po thotë s'un e duroj burrin, ani fmi e kisha majt. Burrin s'un e duron, e qenin e duron, a? E, qeni po thotë. E, pasha zotin, qenin po, a? E, qenin peshte koda. Unë Shkodër, unë jo, valla, që fillova, po e filloj një e ani na e Deçanit një femën erdh. Në zallë i tha ti shkodranit. Tha pse, tha po martohen, tha femnat shqiptare, tha me sërb. Si la gjo po i thonë. Te na s'ka ndodhë kurrë, mi konë të shtypun, të rrehen, të ekzekutum, gjithçka femna shqiptare me marrën sërbin kurrë s'ka ndodhë. E ju po bëni kështu. Si la gjo po i thonë edhe shkaj. Ai më tha, i tha, po ai njeri o tha sërbi. Që e merr sërbin martohen s'o gajle, tha po s'martohet hiç, e merr një qen, tha edhe me to, tha, jeton tanë kohën. Në Shkodër. Po me qen s'po mundet me ba beb. Ata po dojnë me ba dhe beb. E, beb, jo, valla veç... Se qeni tha s'po muj me ba. Bon qef, flen me to, edhe qështu tha s'martohet. Po martesat që janë kanë atëherë dhe sot, a janë më kanë ma mirë, a tash janë ma mirë? Qyre, shkurt më të sonën, dy gabime n'jetë njerit nuk i falet. Dy. Martesa me imponim, pa dëshirë, pe po, njo, edhe, edhe shkollimin edhe profesionin e gabum. Unë e dy aty kom gabume. Edhe martesën, me pse të ka thonë dikush që... Ti s'e ke pa gru, kur derisa ke një vend. Filoni, normal, filoni o burri mirë, o shpi e mirë, njeri mirë, i zoti, ka qikën qështu, qështu, hajde edhe, edhe qashtu u konë, po si do, Kur u martove, kur e pave për herë të parë nusën, a ato dëk? Po, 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 dhe dy letra, ha. Ti ma i vogël, a? Unë ma i vogël, vëlla, ma madh, unë, unë shkoj kështu të to, ma poshtë, jo, hipi ma nartë, ma poshtë, ma po baraz. E. A, do me thënë. profesioni, jam shku në shkollë të muzikës, të shkolla normale, u konë. Aty, e kom dhonë provimin. Më shtinin me ca ka diçka diçka edhe me knu një kongë. Kurse atë e knova kur po të një lule të bukur, edhe dhe dhe provimin. Mirë, po unë pej mramori qatë atje, s'kisha, baba s'po në i ke konë, që ke po. bën çka duhet, ti ke, unë stepi, kur që s'kom çka do. Bërë, dimën, ku me shkue, edhe nuk shkova hiq, shkova një zanat e kreva, agjustatori se në Shqip, po. atëherë serbisht e kum krye, në shkollë. A ke knu ma? A? A ke knu ma? Qysh a ke knu? A ke knu ma? A të ka shku zani me knu? Po, ka shku zani, kam dëshirë, kum pas qef, po që... Cila është kanga jote me e mira që e dën e kënon me qef? Ha? Cilën kangë e kishe knu me qef? Me qef? Po ka plot aj. Po cila? Tash. Po di, me, me folklor ma shumë Ka po shkon më i zana, e ke ngu? Po, A të pëlqen, a e knojna bashkë? Mirë. A e knojna? Po knojna. Hajde. Ka po shkon më i zon, të dy durt me kon, na kun mos jeton, oh, një herë men se kom. Bo në hërë, më. Ze, a ve knejsha mirë. A ve knejsha mirë. Po mirë, vallahi, boll. Farë mesazh ju kishe dhonë gjithë njerëzve kudo që janë? Çka me e dhonë mesazhin? Prej politikës e deri te pastrost. Me, me punue. Me konë të bashkum. Mos me pas korrupsion. Shtetin e kem. Me formu qeverinë sa ma shpejt. Mos me thonë jo, më në kine e nena. Edhe me shku përpara. Faleminderit që ishe pjesë e jona, t'rujt Zoti, kalofsh qysh është ma s'mirti. Edhe ti faleminderit.